Me motivacionin për kontribut të shuar si specialist drejtues i aftë në fushën e bujqësis, Avni Mustafaj është shpalur sot qytetarën deri pas vdekjes i qytetit të Tropojës. Në një ceremoni ku merdin pjesë familjar dhe miqtë Avni Mustafajt, është kujtuar figura ti duke përmendur një sër kontributesh në të mirë të komunitetit. Çmimi u është dorëzuar familjarve nga kryetari i bashkisë Bajram Curit. Republika Shqipërisë, Këshilli i Bashkisë Bajram Curi, vendim numër 31, datë 26/7/2013, mbi shpalljen e zotit Avni Ismail Mustafa, qytetar i nderi pas vdekjes. Në fjalën e rastit të pranishmit, shprehën disa nga arritjet e Avni Mustafajt në qytetin e Tropojës dhe më gjerë, ndërsa familjarët e tyre shprehën falënderimet për këtë ceremoni. Duhet bëje disa falënderime. Falënderimin e parë kam për grupin e iniciatorëve, cilët e bën të mundur të parashtroni kërkesën në bashkinë e qytetit Bajram Curit. Një falënderim dhe mirënjohje të veçantë për kryetarin e bashkisë qytetit Bajram Curit, zotit Agronte Mushi, i cili personalisht vjen dhe na dorëzon këtë çmim dhe na krijon mundësinë për të bërë një ceremoni kaq të bukur në Tiranë.